Atëherë, pjesa më e madhe kanë qenë virozat e stinës, por prindrit duhet të qartësohen dhe duhet të jenë të qartë. Covidin e kemi prezente dhe do ta kemi gjithmonë, megjithëse realisht po qarkullon një variant tjetër që është Ego 5 ose Eris, por që ky variant nuk është se kemi patur më frekuencë të lartë të pacientëve me këtë variant. Janë rreth 15% e të smurve në Angli dhe rreth 20% e të smurve në Amerikë janë me Ego 5. Por kli nuk ka qenë në klinike rënduar dhe nuk ka patur raste fatale as në shtetet për të cilat unë fola. Shqetësimet më të mëdha në këtë periudhë kanë qenë, ju thash, gastroenteritet dhe infeksionet e rrugëve të sipërme respiratore, tonsilitet purulente, të cilat janë shoqëruar me temperaturë shumë të lartë, rreth 39-40 për 3-4 ditë e vështirë për t'u kontrolluar në banesë, dhe ky ka qenë një ndër shqetësimet më të mëdha që prindrit kanë pasur. Një këshill që unë dua t'ja, pavarësisht se jemi në fillim të emisionit, është që në momentin që fëmijët kanë të vjella, ato duhet drejtohet me njëherë në ambjentet shëndetësore dhe është mjeku ai që do të vendosë për mënyrën e trajtimit të këtij pacienti. Pra të mos...